Shkojmë tani në një komunikim të drejtë për drejtë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës me analistin Ilir Demaliaj. Zoti Demaliaj, ju përshëndes. Faleminderit për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Ju faleminderit dhe ju përshëndes unë. Ashtu si kurse u tha Alianca për mbrojtjen e teatrit dhe opozita protestuan për gati 2 ore gjysmë ditën e sotme, ku pati dhe tensionime midis protestuesve, si shihni këto protesta pas shembjes së teatrit? Pra le të bëjmë një analizë përgjithshme të situatës sipas opinionit tuaj, situata pra pas teatrit. Sot s'pari ne do ta fillojmë me një falënderim për Aleancën për mbrojtjen e teatrit, që me rezistencën e saj, pavarësisht se një numër i vogël, për 2 vjet e gjysmë, dhanë një model të se që mund bëj një akt qytetar për të mbrojtur kulturën e vetë, identitetin e vetë, dhe makutërin e mafjas në pushtet. Pra, sot Aleanca për me gjithë o shëmë teatri, por nuk është shëmë skena e cila pëlluan kjo aleancë për mbrojtjen e teatrit, për një ndërgjegjësim qytetar dhe kindezi një qëri shprese për të ndryshuar gjendjen e rrethit vicios të pashpresë, ku e ka futur politika shqiptare për 30 vjet Shqiprinë dhe jemi para kësaj gjendje katastrofale ku fizikisht Edi Rama me shëmbjen e teatrit kombëtar, kreu dhe krimin e fundit karshi trashëgimisë kulturore historike e Tiranës, dhe për këtë Edi Rama dhe gjithë kasta e tij me Erjon Velin dhe ministrin e Brendshëm duhet të japin llogari para drejtësisë. E qartë. Zoti Demaliaj, artistët pra nuk ndalen, kërkojnë hetim ndërkombëtar. Si e gjykoni ju? Artistët nuk duhet ndalen dhe kur thash kindezën një qiri shprese, ky qiri shprese duhet kthehet në një flak. Kur them që duhet kthehet në një flak, nuk e kam fjalën për veprimet dhunshme, për rezistencë qytetare të përgjithshme, që nuk mund ta shëmbi asë një loj regjimi policor, asë i leshit dhe asë leshave të qeverisë rilindjes. Pra, kur i bëndë njërë ndërkomtarët duhet të jenë të përgjekë shëtu. Ndërkomtarët një qofë se mendojnë se e kanë seriosisht me reformën drejtësi, duhet spaku dhe të gjitha ta që kanë investuar për spakun, pra në ndërkombëtarët, një investim financiar dhe një investim politik për një kohë të gjatë, tashti duhet në japin provën që e kanë seriosisht për ndryshe. Ndërkombëtarët do të themë para popullit shqiptar dhe para gjithë atyre që luftojnë për mbrojtjen e kulturës, identitetit kulturor, shtetit të drejtës dhe demokracisë liberale, ashtu si që kanë ndërkombëtarët në vëndet e tyre, dhe ndërkombëtarët nuk duhet kënë dhe nuk kanë asë një detyrim për të pas një double standard, ndryshe silën e vëndet e tyre dhe ndryshe silën me Shqiprinë. Në qovë se për Europën, Shqipria ka mbetur një kavi eksperimentale, atëherë Shqiptarët kanë gjithë të drejtën të thonë ndërkombëtarëve shporri se do të atërritojmë vetë këtë punë për vënien e drejtësisë në vend. Dhe, ndërkombëtarët, qoftë se kjo është seriozisht, spaku dhe prokuroria duhet marrë urgjentisht, si të pandehur, kryeministrin Edi Rama, kryebashkiakun Erjon Velia, ministrin e Brendshëm Lleshaj, sepse kanë shkelje flagrante të ligjeve në fuqi të shtetit që janë këto, që drejtojnë këto. Dhe në moment ku shteti shkel ligjet e vetë shtetit që drejton, aty ka marë fund shteti ligjor, shteti i drejtës, por kemi një sudim mafios, një bande kriminale sot në pushtet. Këto nuk i them në mënyrën më të ftofët, janë të gjitha faktet, janë të gjitha veprat që kanë bërë këto, prandaj, ndërkombëtarët duhet të prononcohen dhe të ndajnë shapin preshenqerit. Nuk duhet luajnë më me lojra fjalësh, jo po ka një demokraci në zhvillim, kjo s'ka. Demokracia ka marë fund Shqipërinë.
Pra. Pra kemi... Dorë, një fërë dhe një grupë të fërë. Vazhdo. Jo, kemi një shkëputje të linjës për shkak të kësa lidhje të drejt për drejt. Zoti dhe Malia, ju dëgjoj. Pra ishit duke thënë se? Po, do më thënë qytetarë, duhet marrin vetë fatin e tyre, si që kanë dodhur një historinë botërore. Ne nuk kemi sot shtetë. Ndërkombëtarët, mendojnë se quhet shtetë kjo gjendje sot, ku s'ke gjykata, se për e përsërisim, se e kam thënë kinevë, bënë bezdisën e për vetë, ku s'ke gjykata, ka korruptuar shëqërinë civile, ka korruptuar pjesën më të madhe të medjas, ka korruptuar gjithë institucionet, ka korruptuar administratën. Ta shti po dëgjoja ke 24 News atë Maznekun në kryetarën e bashkisë, që dhe më thonë, mu më që ditë arroganca këtyre, në një kohë që këto duhet jenë shkërëtësuar, se nesë mund tjenë të ullu në bankën e drejtësisit akuzuar, këto bëjmë një arroganc, një kashillik, dhe e po nga të regonte se si ka ndërtuar Tiranën. Po më bëse një monster pritur gjithë ansamblin e universitetit. Dhe këto janë aq idiot janë të administrat dhe aq të papërgjeshëm, sepse janë zhyrë krimkeq, sa që thënë janë ndërtimet fashizmit. Atër zotëri, shëmni dhe ministrit, shëmni dhe universitetin, shëmni gjithka. Shëmni gjithka, sepse Italia, në basin baroj fashizmi, nuk shkoj dhe shëmbi ndërtimet e fashizmi, dhe për të qenë vërtet, ndërtimet asaj periude janë ndërtimet më të bukra edhe në Europë. Pra, edhe në Shqipëri, gjëja më e bukur që ishte në historinë e Shqipëri, se ishte pikërisht aji bulevard të ndërtuar në kohën e fashizmit. E kupto sa të rësuar janë këto, unë e përsërita dhe dje, apo e shkryta nuk e di që thashe Edi Rama, do të nalej si trashëgimi kulturore, shalvaret e Spiro Kolekës, sa i ka qenë arkitekti shalvareve, atyre birucave dhe apartamente, po biruca publike, dhe trashëgimin e betonit që i ka ngritur Edi Rama. E kupto, jemi një qytet pa identitet. Kemi vrar identitetin, jo vetëm kryqytetit, po të Shqipëris. Jemi një vënd ku nuk kemi dy gjëra se si ka qene kaluar ajo. Luar me vite, po kemi që asë koni në bëri këtë lukatimi që ka bërë kjo periud 30 vjeçare e post-komunizmit dhe bëshkat rrë ka qenë pikërisht në lindja me këtë monster që quhet Edi Rama. E qartë, zotit e Maldiaj. Pra, ju mendoni se protesta duhet vazhdojnë dhe pse Alianca pra ka thënë se protesta e radhës do tjetë ditën e mërkurë? Jo duhet vazhdojnë. Jo duhet vazhdojnë. Protestat nuk duhet pushojnë dhe duhet vinë në rritje deri në largimin e kësaj qeverie. Ta shtit gjithë si dinë që ndërimet i bia nuk e thënëte, unë nuk jam dhe s'kam qenë një kur antara si partije, unë nuk jam simpatizant as i opozitës, unë nuk jam simpatizant e as një partije, sepse gjithë bashkë këto janë përgjegjës për të establishment. Mirë, rikthemi dhe njëherë intervistës me analistin Ilir Demaliaj. Zoti Demaliaj, ju kërkoj ndjes për këtë ndërhyrje me një lajmë të fundit. Ishim duke folur pikërisht për vazhdimin e protestave, ju tha që nuk duhet të ndalen protesta, dhe pse Alianca ka thënë se ditën e mërkurë do të ketë një protestë radhës. Pra, unë jam për atë që nuk duhet të ndalen protestat, jo vetëm që nuk duhet të ndalen, po protestat duhet dhe vazhdojnë mënyrë të pandaluar dhe me rritje masive dhe largimin e kësaj qeverie. Sepse kjo qeveri ka humbur gjithë legitimitetin për të gjitha gjërat dhe jemi real, jemi para një gjendje shtetërore të rënuar, para një gjendje shtetërore të kapur nga një bank, për deri sa nuk ka institucione, për deri sa mungën institucionet e drejtësisë, për deri sa mungën parlamenti, nuk quhet parlament, është parlamenti legjitimet, gjitha drejtimet, për mësën pastaj për nivelin ati parlamenti dhe për lakejt që janë në të parlament. Dhe një thirë e këtu dhe për këto që se i kanë gjelë këto opozita e parlamentare që janë sot që se mendojnë, që janë kundra Edi Ramës, jo kundra Edi Ramës, se së është gjë personal me dhe janë, po kundra kësaj qeverie,
Atëherë dalin nga parlamenti dhe të krijojnë vakum, nuk mund të vazhdojmë me parlamentin, do të bëhen zgjedhje të reja. Unë e kuptoj që zgjedhjet e reja nuk do të jenë zgjedhja përfundimtare. Pra e që thash pak përpara, unë nuk jam simpatizant i asnjë partie për këtë që kanë bërë të gjitha partitë politike gjatë 30 vjetëve, për këtë establishment që kanë krijuar, për këtë atmosferë që kanë krijuar, për këtë shtet që kanë krijuar. Pra, të gjithë janë përgjegjës, por duhet ndaluar e keqja. Do të thonë gjithmonë duhet ndaluar ku është e keqja, ku është më emergjente. Emergjendje është ndaloj kjo qeveri që po shkatërron jo vetëm fizikisht Shqipërinë, sidomos Tiranën, me paratë e kontrabandës, me paratë e kontrabandave të drogës dhe të trafikeve të ndryshme, me klientelën e tyre, por po shkatëron, jo po shkatëron, po ka rënuar shtetin, ka rënuar institucionet e shtetit, ka rënuar funksionime e shtetit, ka arritur të largoj mira e mira njërës, Shqipëria po zbrazet për ditë. Pra në këtë situatë, ne duhet ndalojmë këtë keqe, shkojmë gjithë të reja, në zgjedhjet e reja të mundohet futet shoqëria civile, domethënë si rasti i Aleancës për mbrojtjen e teatrit, një grupim politik sa do i vogël që të hytë qaj parlamentin e rritë, kriot një pakte një 5%, sa që mos të lejoj që të bëjnë si duan këta, dhe të ndërgjësohet opozita që është sot, duke filluar nga partia demokratike, duhet e ngullë këmë, Lulzim Basha, nuk mund shikoj me këtë ekip që ka sot, ja njërës pa integritet, njërës pa vitalizëm, njërës pa, dëmënë, janë thjesht disa galoshe si ato partizante 25-ës dhe këta, në mënyrën se si i trajtojnë problemet, nuk mund të hecin më antikomunisti, komunisti, ala akoma me 90-ën, sepse a i dhjetor 90-e, me ato partisy të bardha që u morën nga magazinet e ministrisë mrençme, na kanë krijuar këtë gjendje sot. Prandaj, dhe sot, kur dëgjoja dhe sot, ish kreministrin Berisha, që fliste për dhunën, që ka plopsisht drejt në ato që të thot, por është ky kreministri që ka krijuar atë model dhunën në 96-ën, në 2011 kër u vranë 4 njerëz në bulevard. Pra, nuk ka ky moral, dali të flasim më sot. Nuk ka absolutisht moral. Pra ndaj, step by step, njerëz tri, njerëz me integritet, njerëz që kanë karrizëm, që i mungojnë partijës demokratike sot, i mungojnë partijës demokratike, duhet kriot një frymë e re dhe me një demokraci nga poshtë lartë. Partia demokratike nuk mund flasi për demokraci kur nuk ka demokraci brënda partijës saj. Duhet filloj demokracia nga poshtë, nga funksionet më të bazës, nga ato të lagjeve, pasa qytetit, komunitetit, bashkisë. Dëmën, nuk bëhet kjo demokraci me emrimi që të bëjmë. Kjo është njësoj si komunizmi me emrim nga komiteti partijës, që bëhe për para o nga komiteti ekzekutiv. Jo, demokracia është një frymë që vjen në përmjet konkurencës dhe vlerave. Nuk është demokracia e mrim. Pra ndaj kemi Shqipëria ka rënë në këtë gjendje kaq mirëane dhe kaq të ullët të niveleve të parlamentit, administratës, kulturës, ku dush mere. Gënjet gjithandej, gënjet për të manipuluar gënjet, për të përfituar nga këj manipulim. Është këthyrë në një kulturë komtare që dojtë i thuat ndalë. Dhe ndalesa nuk filon me 1 milion njërës, me një grupë vogël, si kjo për Aleanca për Teatrën, me një grupë, gjërat nuk dryshohen duke bërë marveshje për të përfituar, gjërat dryshohen me moral dhe do dhe një loj idealizmi dhe do një loj konsekuencën dhe konsistencën në qëndrime. Pra, letë përkrajmë Aleancën e përmbrojtjen e Teatrit si një ndryshim i ri, si një shpresë për një ndryshim të ri. Për ndryshe, po u fikë dhe ky që ri që është ndezur, atëherë nuk ka më shpresë. Po ju them sinqerisht, nuk ka më shpresë. E qartë, Zoti Demaliaj, do dojë t'ju bëjë edhe një pyetje të fundit, se si e shihni ju ndërtimin e godinës së re të Teatrit Kombëtar? Godina e re e Teatrit Kombëtar absolutisht nuk do të realizohet dhe nuk duhet të realizohet. Me kjo ky teatr u shëm, atëherë të gjithë Aleanca për Teatrin dhe të gjithë qytetarët që kanë një lloj ndërgjegje, që kanë një lloj dashurie për vendin, për kryeqytetin, sidomos, dhe pyetje shumë e vëmendshme kjo që bëhet, duhet patjetër të mos lejohet ndërtimi i teatrit të ri, por
sot janë me teknologjinë, janë të gjitha mundësitë që të merret ai plan, ajo arkitekturë dhe të realizohet siç ka qenë identik dhe më mirë se do të bëhet i ri dhe i qëndrueshëm. Është kujtesë historike, është një vend ku shënon fillimin e kryeqytetit, jetës sociale, kulturore, politike të Tiranës. Aty është zhvilluar në vitet 30 aristokracia e Tiranës, të cilët pastaj komunistët e përdorën për gjyqjet që dënuan pikërisht këtë aristokraci që kishin njerëz që ishin me dashuri për vendin, që kishin studiuar gjithë jashtë dhe u kthyer për të ndërtuar Shqipërinë. Pra ai teatr ka shumë vlera dhe për këtë ai teatr me qëshëm dhe miru bë qëshëm që të ndërtohet identik si ka qenë, absolutisht bires dhe me teatrin eksperimental dhe të ndërtohet i gjithë kompleksi me pishinë me gjithë. Ajo është pronë publike, ajo është nuk është pronë e Edvin Ramës, nuk është pronë e Erjon Velias dhe nuk është pronë e policëve të Leshit. Leshi me pamjet e deshme, me policët se si kanë vepruar, Leshi sot po të ishte një shtet i drejtës dhe një shtet që ka moral, Leshi e para duhet hipte dorëheqjen dhe largohet nga ministri i mbrojtshëm. Përndryshe, në qoftë se do të realizohet drejtësia një ditë, Leshi duhet përfundoj si i akuzuar në galerat e ministrisë mbrojtshme, e thash dhe dje. Nuk mund shkohet më kështu. Duhet fillojmë dëshkimi për çfarë ishte bërë Shqipërisë. Përndryshe, mungesa e drejtësisë do ta çojë vendin në rrënim. E qartë. Zoti Demalia, ju falenderoj për këto analizë përgjithshme të zhvillimeve të ditës së sotme që përcollet drejt për së drejti. Ju faleminderit dhe ju.